Dispozicion përgatitë Zoti Deliu. Nderuame drejtuese seancës, të nderuam koleg, kam tre çështje për t'i sjell në vëmendjen tuaj këtij parlamenti që lidhen drejt për drejt me qarkun që përfaqësoi Shkodrën, problemet që kanë komunitetet dhe që lidhen me sakrificën e tyre të përditshme. Së pari, banorët e Dukagjinit më kanë ngritur çështjen e mungesës së energjisë elektrike her pas here gjatë ditës. Këtu përfshihet breg lumi dhe thethi, që janë aktualisht plot me turist vendas dhe të huaj, që e vizitojnë këtë vend jo vetëm për bukuritë turistike, por edhe më shumë për dobitë shëndetësore e kurative që ofrojnë këto bjeshk. Pas një dimri të vështirë me plot pengesa, është e drejta atyne që të kenë të garantuar ato që u takon nga shteti. Mungesa energjisë elektrike veçanërisht në orët të mbrëmjes, i kthen banorët në këto zona në kohrat e kalume, ku veç kanili bahej burim i dritës. Kërkoj në emër të tyre garantimin e energjisë elektrike për 24 orë të ditës. Nuk mund të vazhdojnë të mbajnë ekonomitë e tyne të vogla, familjet e tyne, turizmin malor në kushte të mungesës së energjisë elektrike. Së dyti, i kam kërku në cilësin e deputetes fondit shqiptar të zhvillimit informacion për rrugën e malësisë së Dukagjinit, kësaj perlet veriut, por dhe detyrimin që ka për historinë e saj, traditën, kulturën, besimin dhe dëshmin e forcës dhe kurajun në shekuj. Përgjigja drejtorit fondit është që vazhdojnë të jetë në fazën e hartimit të projektit. Besoj jenat kjartë të gjithë deputetet e veriot që ky projekt duhet të marrë jetë sa më shpejt dhe pa diskutim duhet të përfshi tre njësit administrative, pultin, shoshin dhe shalën. Është kërkes e gjithë komunitetit, por edhe i ka ardhur koha për me hap një dritare të rej për turizmin, komtar dhe ndërkomtar. Së treti, koncensionin Suman-Kashar, një projekt që si pas qeveris, kur të realizohet, do të jetë me pagesë për 35 vite. Të nërum deputet, sidomos ju të zonës e veriut, si ka mundësi tanë kjo arrogancë që i bahet veriut të Shqipnisë dhe zonave tona, ku janë ndër zonat tona më të varfëra. Autostrada Kukës-Milot me pagesë. Koncesioni që propozohet Thuman-Kashar do të bëhet me pagesë. Ju nuk mundeni me detyru vendin dhe sidomos veriun të paguaj projektin e një qeverie që sipas mejet i ka fut dorën në xhep ka herë qytetarve për me pagu koncesionet e korruptume. Dhe në këtë rrug, a i nuk ka ba asnjëherë asnjë investim. Jam me bindun që do të përbalimi me reagimin e qytetarve për një projekt që duhet të kishtë të përfundun tashma me një parashikim të detyrushëm financiar nëse kjo qeveri nuk do të ishte përfshirë në afera korruptive. Faleminderit. Faleminderit, zonja Bardeli. Ka kërkuar fjalë ministri infrastrukturës. Zonja Balluku, kujtoj që fjala juaj nuk mund të jetë më shumë se 10 minuta dhe ajo llogaritet në kohën e përgjithshme të grupit parlamentar Partisë Socialiste. Faleminderit. Faleminderit drejtuese seancës, të nderuar deputet, koleg, ministra. Pa dashur të ndalem tek zonja parafolse, po duke pasur parasysh që të gjithë këta që flasin fatkeqësisht tonë të njëjtën vjersh dhe nganjëherë unë kam edhe dyshimin nga toni apo nga leximi nëse e kuptojnë se çfarë thonë apo thjesht është një kërkesë partie për ta thënë. E nderuar zonjë, e kemi thënë disa herë, por për të sqaruar ty dhe sirja doj dhe gjithë ata tjerët që e kanë këtë dyshim. Kini parasysh që koncesioni, i cili do tjetë me pagesë, ka një klauzol detyruese për të gjitha koncesionet që do të vinë, dhe jo vetëm kjo, që të ndërtohen rrugët alternative në rast se nuk janë. Si në të gjithë botën që ju e shëtisni,
që të gjithë shqiptarët sot njëhen nga vizitorët më frekuent të vendeve europiane, autostradat janë me pagesë. Se për ndryshe nuk ka se si t'jen, se s'ka kush i mirëmbajtës, se pastaj dilni ju dhe thoni pse është kaq fondi i mirëmbajtjes, pse u dha për korrupsion e tjerë e tjerë. Autostrada që do ndërtohet me koncesion, është një autostrada e cila do të përdoret nga ata drejtues automjetesh, të cilët dëshirojnë të përdorin autostradat e shpejtësisë. Ndërkohë, shteti shqiptar ka si detyrim që çdo koncesion i cili vendos traun për pagesë, të sekondohet nga një rrugë alternative e kategorisë C2, që janë rrugët që kryesisht sot kemi. Kështu që mos ju referoni rastit të koncesionit të rrugës së kombit, e cila është një situatë e komplikuar, e marrë në dorëzim nga qeveria juaj të papërfunduar, sot e kësaj dite vazhdojmë dhe investojmë në atë rrugë, dhe nëse dëshironi mund të marrë dhe t'i bëj një analizë se sa ishte shuma e parashikuar e aksit Milot Morin dhe sa përfundoi, kështu që për shkak të pamundësisë financiare, shteti u detyrua ta jepte në koncesion që rruga që lat ju pambaruar të mbaronte. Ndërkohë që në rastin e Thuman Kasharës, ne kemi pasur një kontrat për PPP-je, e cila është anatemuar, sërisht nga ju, sot po thoni pse se ndërtuat me PPP. Ishte pa mundur, sepse hapsira fiskale e asaj PPP-je u vu në dispozicion të paketës së paktit të universitetit në vitin 2019. Më pas, u vendos përmes dhe një vendimi të gjykatës, të cilët mund t'i referoni dhe t'a shikoni, që ky aks të ndërtohet, por jo më me para të buxhetit të shtetit, pasi nuk ekziston kjo hapësirë fiskale, por me pagesë, ashtu siç janë rrugët në Itali, në Francë apo kudo tjetër. Por ama qeveria shqiptare ka nënshkruar një kontratë dhe është zotuar që asnjë rrugë nuk do të marrë tra për pagesë, në rast se nuk do ketë një rrugë alternative minimalisht të kategorisë C2 për të kaluar automjetet pa pagesë. Kështu që zonjë nderuar, ne nuk po shpikim rrotën, po bëjmë atë që ka bërë çdo shtet evropian, po bëjmë rrugët e shpejtësisë kategori A1 me pagesë dhe pa pagesë të gjitha rrugët alternative. Pra Thuman Kashari do të ketë akses pa pagesë, siç do të ketë dhe aksesin me pagesë. Ky është një instrument financiar që ne e marrim nga eksperiencat më të mira europiane, dhe nëse ju vazhdoni për gjithë shka që ne bëjmë, të thoni që është korrupsion, që është politik, që është propagand, nuk funksionon kështu. Nuk funksionon kështu dhe nuk funksionon kështu as për votusit tuaj. Sepse votusit tuaj kalojnë në ato rrugë njësoj si kalojnë dhe votusit e Partisë Socialiste dhe ata që s'kanë dëshirë fare dhe votojnë se janë lodhur nga politika dhe nga retorika boshe. Isha dje për t'inspektuar tunelin e Skërficës, pasi bëhemi gati në datë 2 korrik që të hapim një nga akset më të rëndësishme të Shqipërisë. Dhe nuk është aks thjesht për të lëvizur në Republikën e Shqipërisë, por është një aks që do të nxisë turizmin, që do të bëjë gjithë ata që kalojnë ditën në sajtin e UNESCO-s në Gjirokastrës, të kalojnë bazditën në Det dhe Anasjelltas. Jeni turur të gjithë sot, nuk keni lënë statuse Facebook-u pa bërë, për të anatemuar një projekt i cili u shqetëson shumë, po unë nuk e kuptoj pse shqetësoni ju, se atë projekt e keni hapur ju në 2007, po si që keni zakon, ju nuk keni mbyllur kur asë një projekt. Kështu që projektin që hapët ju në 2007, e mbyllëm ne një lot në 2013, më pas një në 2016, një në 2018, dhe tani po mbyllim gjithë aksin, nga fillimi deri në fund, 8 lote bashkë me tunelin. Pse e keni kaq shqetësim të madh që Shqipëria po bëhet me rrugë, me infrastrukturë? Në rast se nuk përgëzoni dot, që nuk e presim këtë, të paktën mund të heshni. Nuk mund dilni dhe të thoni që një vepër e re që do të hapet, që është Thuman Kashar, dhe që do të ketë rrugë alternative për të kaluar drejtuesit pa pagesë, e them dhe një herë, sepse demagogjia juaj ka një problem. Ju e thoni, e thoni, e thoni dhe diku ngjit. Dhe ky është hall shumë i madh. Kështu që un po e përsëris dhe një herë. Rrugët e shpejtësisë të lartë, të cilat do të marrin traun për pagesë, do të jenë gjithmonë shoqëruara me rrugë alternative në të cilat do të kalojnë qytetarët me automjetet e tyre pa asnjë pagesë, që do të mbirëmbahen nga shteti. Dhe boll më me këtë demagogji, sepse i bëni keq Shqipërisë. I bëni keq Shqipërisë dhe në ditët e saj të mira. Faleminderit. Zonja Bardeli ka kërkuar fjalën për replikë.
Faleminderit drejtuese e seancës. Në fakt i kujtoj zonjës parafolse që është në atë karrige si ministre me votën e qytetarëve dhe ban shumë mirë që sot të dëgjoj zërin e tyre sepse unë sjell disa probleme të zonës. Nuk foli as pak për rrugën e Dukagjinit, nuk foli as pak për investimet dhe mungesën munguar të energjisë elektrike në zonën e Dukagjinit. Foli vetëm për koncensione ku kjo qeveri shquhet për koncensione ku ministra tuj janë sot në burg. Dhe kjo është një fatkeqësi shumë e madhe se akoma vazhdoni edhe sot pas 8 viteve krahasoheni me qeverinë e Partisë Demokratike. Kjo tregon edhe një herë paaftësinë tuaj në drejtim. Ju faleminderit. Faleminderit zonja Bardeli, fjalën e ka zoti Deliu, përgatitet zonja Çupi. Dakor, të ndërryrë të ju.